Motivi është një dhe i vetëm dhe Motivi është referencë. O referoj Motivi dhe qëndron në karakter me Motivin, i cili është i shëndosh dhe i shërben stabilitet e këtij vendi. Mos harrojmë që para një javë ne kemi qenë në tavolinë dhe në tavolinë. Çfarë duhet bëni? Çfarë duhet bëni? Vajtë Edi Rama apo Edi Muslim Murici Edi Rama? Atëherë edhe një herë, edhe një herë. Lojën e luan dhe asnjë nuk e luan, asnjë nuk e luan, mos provoni. Ju deshën Edi Rama. Mos provoni konspiracion kod. Mos provoni konspiracion tani i tall, i ka si marionetë. Jo, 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 jo. Beto, Beto, Beto. O Beto. Mos provoni konspiracion kod. Po ça thua apo kish realitet? Sepse në finale, në finale, në finale dëgjo tani. Po realitet. Po mirë. Ti mendon se ty të përfaqëson denjësisht Jeniqeri apo 30 nga ata që janë atje? Ore Jeniqeri është profesor. Po turpi pa vetëm, turpi është kam gjerë 10 gradë. Ti je në atë grad, është turp. Tani